fort lumturi. Vëllezër dhe motra më Krishtin, Ungjilli i sotëm bën fjalë për një baba fatkeq, i cili ka djalin e tij të sëmurë, shpesh i biri nuk fliste dot. Herë pas here, atë e kapnin kriza të fuqishme epilepsie, gjatë të cilave ai hidhej në zjarr ose në ujë. Shumë herë ky djal kishte provuar pragun e vdekjes. I ati dëgjon për Jesuin dhe sjell të birin tek ai për ta shëruar. Në fillim babai i gjor u ishte lutur di shepujve të Krishtit për ta shëruar, por kjo gjë ishte pamundur për ta. Atëherë babai i fëmijës, duke mos gjetur zgjidhje tjetër, i drejtohet Krishtit dhe i thot: "Mësues, fëmija im është torturuar dhe shpesh ka arritur në prag të vdekjes. Në qoftë se mund të bësh diçka, ki mëshirë dhe na ndihmo." Dhe Krishti i thot: "Jo nëse unë kam mundësi, por nëse ti ke mundësi, çdo gjë është e mundur për atë që beson." Dhe më njëherë babai i përgjigjet: "Unë besoj, o Zot, por ndihmom në mos besimin tim." Me fjalë të tjera babai besonte, por ende kishte dyshim nëse fëmia e tij do të shërohej. Kur Krishti e dëgjoi këtë përgjigje të babait, të porulur, kthehet të shëroj të birin. "Unë besoj, o Zot, por ndihmom në mos besimin tim." Kjo është një thënje mjaft e rëndësishme në Ungjillin e sotëm. Nga kjo thënje del një mësim i rëndësishëm lidhur me besimin. Por çdo të thot të kesh besim, besimi tek Zoti është parimi i parë i Ungjillit. Ai është një dhuratë shpirtërore dhe është i domosdoshëm për shpëtimin ton. Pasi shpëtimi nuk vjen tek asnjë vetë se nëpërmjet pendimit dhe besimit në Zotin Krisht. Besimi vërtet do të thotë të besosh pa pasur asnjë provë. Besimi është ekzistenca e gjërave që shpresohen, tregimi i gjërave që nuk shihen. Besimi është një parim veprimi dhe fuqie që motivon veprimtarit tona të përditshme. A do të studionim dhe mësonim nëse nuk do të besonim se mund të fitonim urtësi e dituri? A do të punonim çdo ditë nëse nuk do të shpresonim se duke e bërë këtë do të arrinim diçka? A do të mbilte një bujk nëse nuk do të priste korrjen? Çdo ditë ne veprojmë sipas gjërave që shpresojmë kur nuk mund ta shohim rezultatin përfundimtar. Ky është besimi. Shumë histori nga shkrimet e shenjta tregojnë sa gjëra u arritën nëpërmjet besimit. Me anë të besimit, Noe ndërtoi një ark dhe shpëtoi familjen nga përmbytja. Mojsiu ndau ujërat e detit të kuq. Pra për të besuar nuk duhet të shohim më parë, por duhet të besojmë para se të shohim. Kujtojmë Shën Thomain, i cili nuk besonte se Krishti ishte ngjallur, derisa e pa me sytë vet. Dhe Krishti i thot: "Besove sepse më ke parë. Luma ata që nuk më panë dhe besuan." Sigurisht që besimi nuk është një veprim i çastit. Besimi kërkon kohë. Ai rritet kur e ushqejmë me ushqim shpirtëror. Babai i dhëmshur në Ungjillin e sotëm besonte që Krishti do ta shëronte të birin, por ende kishte dyshime. A është e mundur pra të besojmë dhe në të njëjtën kohë të dyshojmë? A është e mundur që të jesh besimtar dhe në të njëjtën kohë të kesh dyshime? Po, është e natyrshme që të kemi dyshime për sa kohë që nuk jemi forcuar në besim. Gjithashtu, nuk kemi përse t'i fshehim ato. Besimi ynë do të forcohet nëse i pranojmë dyshimet tona dhe i kërkojmë Perëndisë të na ndihmojë, ashtu siç bëri babai i Ungjillit të sotëm, i cili ju drejtua Krishtit me fjalët: "Unë besoj, o Zot, por ndihmo të mposht mos besimin tim." Besimi i lëkundur i babait çoi në kryerjen e një mrekullie, në atë të shërimit të djalit të tij. A nuk mundet në të njëjtën mënyrë besimi ynë i dobët, i përulur, i kombinuar me fuqinë e Perëndisë të kryej mrekullira? Mesazhi është se gjithçka është e mundur për atë që beson. Ndoshta kemi edhe dyshime, por le t'i shprehim hapur para Perëndisë dhe të kërkojmë ndihmën e tij. Ka shpresë në të ardhmen tonë, sepse besojmë në fuqinë e Perëndisë.
por cilat janë disa nga bekimet që vinë nga besimi, në përmjet ushtrimit të besimit tek Jesu Krishti kryen mrekullim, ëngjit shfaqen, jepen dhuratat e shpirtit si dashuria, gëzimi, paqja, zemërgjërsia, mirësia, butësia, ëmbëlsia, vetëpërmbajtja. Lutjet marrin përgjigje dhe njerëzit afrohen më shumë me Perëndin. Shpëtimtari tha, po të keni besim sa një kokër sinapi, asgjë nuk do të jetë pa mundëshme për ju. Kokra sinapit është shumë e vogël, por kur rritet bëhet një pemë e madhe. Që të arrisim pra besimin ton tek Jesu Krishti duhet të punojmë për këtë, sepse edhe fara që të bëhet pemë e madhe kërkon ushqim edhe punë. Por si mund të arrisim besimin ton të dobët dhe të lëkundur? Së pari, duhet të pranojmë dyshimet tona dhe të kërkojmë Perëndis të na ndihmojë për ta mundur mos besimin ton. Së dyti, kur Zoti Krisht shëroi djalin, dishepujt u çuditën dhe pyetën: "Pse ne nuk mundëm ta bënim një gjë të tillë?" Atëherë Krishti ju përgjigj: "Këtë lloj frymërash mposhten vetëm me lutje dhe kreshmë." Pra lutja dhe kreshma na ndihmojnë të rritemi në besimin ton. A kujdesemi për shpirtin ton sa kujdesemi për trupin? Në ushqimin ton të përditshëm kemi arritur deri atje sa llogarisim sa kalori marrim, sa proteina, sa vitamina, bile akoma më shumë sa proteina shtazore abimore, sa vitamina të llojeve të ndryshme si vitamina A, B, C, apo sa lënd minerale. Këto lëndë ushqimore vlenë dhe janë të domosdoshme dhe të pazëvendësueshme për mirë ushqyerjen dhe rritjen e trupit. Po për shpirtin tonë, çfarë bëjmë? A ushtrohemi në lutje e në kreshmë? Lutja dhe kreshma do të na ndihmojë që të mposhtim të gjitha dyshimet në besimin tonë. Lutja e përbashkët familjare, ku mbizotëron dashuria, na jep fuqi, rifreskim dhe gëzim. Lutuni pra dhe kreshmoni, sepse jemi në periudhën e kreshmeve të mëdha. Nëse nuk e keni bërë deri tani një gjë të tillë, filloni që sot dhe mos u shqetësoni për ditët që kanë kaluar. Lutuni dhe kreshmoni me qëllim që të kungoheni me trupin dhe gjakun e Krishtit në ditën e Pashkës. Faleminderit.